Premier League vion të mbetet kampionati me audiencën më të madhe dhe këtë gjë e tregojnë edhe prania tifozëve në stadiume. Në sezonin e fundit, plot 14.7 milion tifozë kanë qenë të pranishëm në kampionatin më të bukur në botë, por me një rënje të lehtë 4% duke krahasuar me sezonin 2022-2023. Dominimi vion pasi Anglia me Championshipin, e cila është liga e dytë me ndjekur në Europë, nga prania fansave në stadiume me 12.7 milion tifozë. Edhe pse me 18 skuadra, vendin e tretë e Bundesliga me 12.1 milion tifozë në shkallët të stadiumeve. Në vendin e katërt është Italia me Serie A me 11.7 milion tifozë, por me një veçanti pasi në sezonin e fundit ka pasur një rritje prej 4%. Sa i përket ekipeve, Manchester United pavarësisht ecurisë së dobët në sezonin e fundit, mban rekordin me 1.397.000 tifozë. Në vendin e dytë qëndron Interi me 1.383.000 tifozë, duke pasur një ecuri fantastike me trajnerin Inzaghi. Dortmundi zë vendin e tretë e ndjekur nga Real Madridi.